Stefan Surlis nga Fakulteti i Shkencave Politike në Beograd beson se fitoria e Donald Trump në zgjedhjet amerikane mund ndikojë dukshëm në marrëdhënien ndërmjet Serbisë dhe SBA-s, veçanërisht për çështjen e Kosovës. Gjatë administratës së tij të mëparshme, Trump ishte i gatshëm të mbështete zgjidhje kreative dhe alternative për Kosovën, përfshirë idenë një demarkacioni ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. I dërguar i posaçëm për Ballkanin Richard Grenell ka qenë një figurë kyçe në përpjekjet për të përshpejtuar dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, dhe mendohet se Grenell mund të luajë sërish një rol të rëndësishëm si shef i shtabit apo këshilltar për sigurinë kombëtare. Megjithatë, Trump ka treguar se ka tendencë për ta distancuar veten nga angazhimi tradicional amerikan në çështjet globale, gjë që mund të çojë në një ulje të vëmendjes së SBA-s ndaj Ballkanit. Ndoshta rajoni do të duhet të mbështetet më shumë te Bashkimi Evropian, kur bëhet fjalë për stabilizimin dhe reformat, duke patur parasysh se politika e Trumpit është më kujdesshme ndaj nismave transatlantike, deklaroi Surlis. Nga ana tjetër, politologu Vuk Velebi theksoi se për shkak të qasjes së tij personale të drejt për drejt ndaj politikës ndërkombëtare, Donald Trump është më i vështirë të parashikohet, por Ballkani Perëndimor do të jetë patjetër në fokusin e tij të madh. Richard Grenell, një nga bashkëpunëtorët më të afërt të Trump, do të jetë përgjegjës për këtë, pasi parashikohet që ai të marrë pozicionin e sekretarit shtetit ose këshilltarit të sigurisë kombëtare. Faktor i rëndësishëm do të jenë edhe rezultatet e zgjedhjeve të ardhshme në Kosovë, kryesisht për shkak të ambicieve të mëdha të Albin Kurtit dhe kontradiktave që ai ka me kryeministrin Edi Rama, me të cilin Grenell dhe familia Trump kanë marrëdhëniet mira. Grenell ka pasur bashkëpunim të mirë dhe me autoritetet serbe dhe familia Trump tregon interes të dukshëm për Serbinë. Nga ana tjetër mund të pritet që Trump t'i kushtojë më shumë vëmendje bombardimeve dhe pajtimit historik, sepse kjo është në përputhje me tendencën e tij për të parashituar si një lider i fortë dhe i mirë për gjithë botën, potencoi Velebit.